Nëse jeni mërzitur me lëkurën e thatë të themrave, bryllave apo gjunjve, ju prezantojmë Healtastic, zgjedhjen e thjeshtë dhe të veçme me rezultate të shkëlqyera. Healtastic është krem në formë stick, i thjeshtë në përdorim. Nuk ju bën pis dhe rezultatet zgjasin shumë. Lyeni një herë pjesën që doni dhe lëkura juaj do të zbutet. Vajrat e domosdoshme që përmban Healtastic depërtojnë lëkurë dhe veprojnë shpejt të plagët që shkaktojnë tharjen e lëkurës. Pasi këto vajra kanë qenë të njohura sheku më parë në vendet e lindjes për vetitë e tyre shëruese. Dhe çfarë është më e rëndësishmja, nuk përmban alkool, kripla apo substanca të tjera të dëmshme. Në të kundërt, përmban elementë që luftojnë tharjen e lëkurës. Shëron çarjet e lëkurës dhe lehtëson dhe kallot. Tani nuk do t'ju vi më turp për femrat tuaja, nuk do të hezitoni të vishni sandalet tuaja të bukura. Pasi me Healtastic, do të vini re përmisim dhe ndryshim brenda 48 orve. Gjithashtu, do të merë një dhurat dhe 6 shishe për një trajtim të plot të këmbët tuaja. Seti përmban, kripura për këmbët me ekstrakte menteje, sapun për pastrimin e këmbëve, skrap për lëkurën e thatë, gjalp kakaoje, deodorant pudër për këmbët me shije mente, si dhe një rëdhon për trajtimin dhe mbrojtjen e thembrave kur jeni në oftim. Me Healtastic, do të ndjeni këmbët kaq të buta sa të një foshnje. Telefononi tani dhe porositni Healtastic me një çmim vërtet fantastik. Ky produkt vjen ekskluzivisht vetëm për telemarketing.